Falenderit Erald për informacionet që na dhe. Tani besoj është me momenti që të ndjekim paksa dhe kalendarin, është data 11 prill për të parë se çfarë ka ndodhur në këtë datë në histori. Ndjekim do rikthehemi në studio më pas për të lexuar edhe faqet e para të mediave online. Në fakt, ti mendon se do ta ndjekim kalendarin për momentin, po kalendarin do ta vënojmë edhe pak ose kalendari i ti. Po, kalendari sot i ti. Sot, zonja e Zotrinj, është 25 vjetori i kësaj vajzës që jeni këtu në studio. Dhe ne menduam që... Ngriu gjaku tash e ka ndodhur në... Jo vetëm unë, si partner këtu në këtë tavolinë, por gjithë në si staff në dita jonë. Asa të këqiqe. E jonë i atje në Splite. Taja, nëse mund të futesh më asë mund vishë, më asë në shumë të vishë në... Vishë brenda në plan. Eja midis nesh. Ua, jeni shumë të kinë. Jo, jeni shumë të poshtur, sepse u kryua një situatë këtu, thashe kështë ndodhur në një gjë, dhe ishit kaq serios që gjithë. E bëra unë. Ta një kësaj, se dëshi fryva vetë. Mendoj një dëshirë. O, jeni shumë të mirë. Dëshirë. Mendoj një dëshirë që të realizohet kalendari, mos kemi defekt. Jo, të bëjt dëshirë me zë, me figur, me gjitha. Shpresoj që t'jemi kështu si që jeni tani. Keni mos e nuar vërtet shumë, t'ashe nuk mundem do. Blendi, këtë që nga goli më i bugur i didhës sot me nga Ulona. Ka ka kaluar dhe këtyre dhe championsit. E dini ju se... E kape nuk undërshtur në Blendi. Me kapin befasish, e vërtet. Po gjithës e si do flasim bashkë. Bëjmë një kantë madhe ta frishtë. Shpresoj që t'jenë këshu gjithë ditët e vitit, është ju dua shumë dhe ju dini shumë. Ja, nuk do t'jenë këshu gjithë ditë, po sot do bëjmë si do bëjmë dhe jemi shumë të lëndër që të gjithë. Falenderit, ju kam shumë gjanë që të gjithë. Falenderit, i, quna goca. Edhe 100 da ulona minga. Ta gëzosh 25 vjetorin.